reaktime që do lëvizje që i bom, që po dojmë edhe na me respektu, po qysh për respektojmë na, dhe na respektojmë dhe ne. Për ndryshe do të ketë, probleme do të ketë në tarmen, do të dalim me mjete të tjera për blokadën e rrugës. E kemi bu kërkesën personale, une personale, kur thëmë, me disa këtu e kemi bu kërkesën Ministri Transportit të Zotit, të Zavens Ministri, qëka është, të Zavens Ministri, e kemi bu kërkesën për me napranuën një taket. Hala nuk kemi marë tire që nuk ka qeni gatshëm aji me napranuën neve në taket, edhe njëherë mund me këshilua të për çka. Ne nuk kemi këtu fitet edhe për disa tjera punë. Nuk është ky lokalitet, nuk është me pengu kërkon tjetër. Vesh drejta tonë i kërkojmë që tu, është shumica. Nuk kërkojmë, nuk kemë qëllim me pengu, se këtu qarkullojnë mesin tonë, qarkullojnë edhe fjallët e tjera. Qëllimi i vetëm është me bu një rreth rrotullim në këtë vend, për nevojat e qytetarëve, fshatit tonë, fshatit Glamnik, që fshatit Glamnik është edhe ma nej, edhe ma knej, po për afërsisht që tu je 500 familje që gravitojmë rana ditës. Pa logaritë, ne edhe ma sotë, une na presum ta kemë njave në arshme, nëse kemë mundësi me posti ta kemë me zavendësin e ministrët, edhe prandaj duhet, nëse ata nuk na përkrojnë, gjithë ta kanë shprit në shirën, edhe sot kanë posë në shirën, edhe për që ta e rrë me shprej me dalë mi përnguë, po të ju falendru edhe organëve të pushtet, policisë, edhe neve qytetarve, kem gjendje mi ndalu, mës me dalë me bu blokat, edhe mu bu një problem, një skandal i cilin nuk në ka ije. Jemi të dyrum, po na të dyrujnë organët tjera, ne mi bu, jo na që qytetarë. Na nuk kem qëllim blokat rrumës, të rrugës, ata po na të dyrujnë. Qëllimi i jo një gjithë të protestuës edhe tyre është që qëtën këtë vend ku jemi na të botë një rrethullin për shkacet sigurisë. Ne i kemi në gjdo ditë kemi vatje ardhjen këtu, jemi të rrezikum. Gjdo javë ka këtu ndeshje, pe i shpejtësisë të madhe të automjeteve cilat të rrëllojnë. Prandaj ne si qytetarë kemi bërë kërkesën pranë organeve pushtetit vendor dhe pushtetit lokal për një rrezullim. Vendimi është marrë para ca kohë për këtë rrezullim, po për shkak se të njohura deri në këtë moment nuk është, na kanë detyruar neve si qytetarë këtu me dalë me bu protestë që nuk është punë jona, kjo është punë e pushtetit. Na i kemi qeverin tonë, i kemi njerëzit tonë, ata du të mu marrë me neve, jo na mu marrë me ju të regu atyre që ka duhet. Prind tonë, fëmija tonë, du të me dalë me avë, me shku në atonë, me shku në shkollë, me kalu këtu, që s'mur kalon para 20 minuta, 15 minuta, pej krevetim. Jashtë zakonisht rëziku i madhë është të fëmijtë, nuk ka kush i sa qërë, du të me dalë këtu, me shku në shkollë, marrë për shkollë. Këtu veç me mjetë një kujtështarë, një prindë, në të shkomësia nuk është zënjoni, s'ka mundësi me dalë, këtu ose mi qu me kombi me transport fëmijë në shkollë, ku kem atje. Këtu është e para pa me pej ministrisë, të ato qysh vitën 2021, kër i kemi filluë na me protesta, ministria dhe qeveria dhe ato kanë marrë, i kanë marrë ato administrative, por, për shkoqe, nuk e di, këtu tash, këtu nuk do të thotë që është pronë e jemi, a kjo muj me folu në përpronë tjetër kujna që nuk është prezent këtu ose diçka. Po në javë, në më shumë jemi këtu na, kena me bu kërkesa të organët, atje që të janë, edhe kena me bu kërkesa, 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 me bu kërkesa, edhe kena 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 Na kena me bo kërkesën, qysh e kemi bo dhe organët drejtuese që natë përë me rendë, po edhe na kena me kundë dëtërumë, jo na, po na dëtërujnë organët tjera, se jo na. Dhe tjena jo kjartë, kush e mërë, se nuk o qëllim jo në me dalë me hukë kohë, këtu se Ramazan është, qëllim jo në punë me pushu, me punë nuk punë tjera, jo me dalë me marë me një qartë, e qëla është organët më të larta për regullimin e qytetarëve. Për sot jo, kërkesa. Ndryshe, unë e thashë, javën tjetër ndryshe. Ai kemi kërkesat me bo, po.
cekni, qka do që vendosni në ndohë ceknin në kërkes policis? Në ruarë në qatë kërkes u punë dhe cekni. Qujë? Në shkëtë që me kemë punë në momentin që ishë punë atër nuk ishë lirurë fare në mërë. Në qatë që kemë së në lirurë, mos në lirurë, atërë të në jelë në kërkes. Në zëllë. Jo, rëndë sa bani në zëllë përkërojë të ue, në përkërojë të ue. Po, ja na edhe juve edhe neve. Herën tjetër ju kush është përgjegjës, mos më ngjanci diçka po bëjmë qëllimet. Sot ne jo gjithë jemi këtu edhe masim se që jemi me mjetë të cilat i kemi. Me dalë deri këtë pikë këtu, dhe tani këta nuk na lënë të këshirëm qysh po jetë puna. Na kërkesat ato kemi bo, i kemi shku e zërë qysh u duhet, qysh e lypin procedurat administrative. Nuk kemë kur që me punuar, jashtë ta ligjit. Edhe kjo nuk është njëre e mirë, blokimi i rrugës, po na detyrojnë organet më të larta për një lëkurë. Se na ishëm familje tonë, a mi që nga një lëkurë. Për çdo ditë që tu kemi vajtë e arjet, 100 herës, po hamë 100 herës, x herë. Është i rëtë, ka jove, ka duar se kemi dalë një këtë protest, për rrethrotullimin e fshatit Llamnik ku ne si banori jemi për me vendos rrethrotullimin në fshatin Llamnik në rrugën në pjana katëteni. Ku është lidhja kryesore e fshatin Llamnik lokalitetit pak ma në zonën e Llapit, vetëm në këtë rreth lidhen afro 500 shtëpi pa llogaritur fshatin Sveçë dhe fshatin Dumosh dhe rrethinat e tjera. Ne këtu kemi edhe rrezik nga aksidentet e shumta në komunikacion dhe ne kërkojmë nga organet komunale dhe nga Ministria e Infrastrukturës se sa më parë ta merë këtë protest parasysh dhe të delë në ngjarje dhe të filloj punimet në këtë rrethrotullim. Sepse ne si fshat, edhe komunën, edhe Ministrinë e Infrastrukturës ju tregojmë se kërkesa e banorëve është kërkesa e qartë dhe nuk lejojmë se rrethi të vendosët në pjesë tira të fshatit Llamnik për interesat e disa individve të cilët janë të lidhur kusht me kryetarin e komunës së Podirës. Kjo është kërkesa jonë dhe ne nuk ndalemi asnjëherë deri kërkesa jonë të plotësohet dhe të vendosët rrethi në rrugën për pjana katëteni. Rrethi është shumë i nevojshëm për këtu edhe na nuk do të ndalemi protesta vazhdueshme deri sa të bëhet një zgjedhje punëtive. Dhe da kemi vendosë si këshilli i fshatit, që sot një javë do të bllokohet rruga totale me mbete, mllaja, trona, e jo shkoj vetëm syshimi i dalë dy herë, nëse nuk ka diçka shteti për këtë çështën e tjeve. Nuk shkon javë po bu ka një aksident, po që ka shkjellën e këtu të kalu rrugën. Javë nuk shkojmë që nuk bëhet një aksident, së është shumë rrezik, është shpejtësi shumë e madhe dhe ka të kaluhet rruga, ta të shkojmë po dyje, duhet 4 pjesë rrugës me i kaluhet. Ose anë asjetën s'ka në alë të nena.